Uri këtë, shëndet, po ku është dializës pa tjetë? Nuk e di, nuk e di. Raposhtë oria. Ose, ai Baltej është djelë. Kjo është një version, më i mundshmi, po edhe LED wallet, do më thënë ndryqimit LED funksionon. Tani, kemi një lutje në regjis, si mos të tregoj këpucët përveç qorapeve të kolegut, sepse vetëm ato janë të dinjitetshme për të përfaqësuar për balë familjes Gavoç. Nuk më impresionon farë. Pra po. Më erdi pa kesh në fakt se nuk bën një këpuc vajzash, po s'ka gjë. Kemi bol për të folur, sepse të nga tregojnë arti. Okay, mos të shikoni të pamje, por përshëndesim pa më burko familje nga Voci nga Italia. Largoni fëmijët nga këtë. Mirëmëngjes, familja nga Voci. Mirëmëngjes, përshëndetje. Tani... O, sa bukur punishtja, dyqani... Po pra, jashtë... Shumë bukur, edhe rështimi, vendosja, po pra, jo si ne, si në shpi. Mirë se erdhët në këtë program i cili lidhet me gjithë botën, dhe veçanërisht me Shkodranë. Me Shkodranë, kudo që jam. E ka të pamundur mos lihet me Shkodranë. Si fillon historia juaj, zoti Giovanni? Domethënë ku ka nis? Ju e kishit këtë zeje që në qytetin e Shkodrës apo kur ikët në Itali? Pa, që në Stoik, domethënë, kam bërë kputës me përësi. Më në jardhë në Itali, në 94-ën, edhe vazhdova të punu me azjendë lulesh. Ma në i gjitha, ishte në duqen, do më anë në fitje, e bleva dhe vazhdova që ishë në 2002-shin. Që në 2002-shin që prodhën në këpucën të Gavoçit? Po, një profesion që në fakt në Shkodër e ka patur dhe të trasheguar nga gjyshi juaj, apo jo? Si, e kena ba regullu këpucë, bicikleta, i kena ba të nësin, ma të kohë dhe më anë, unë jam keni vogël, bëjshë në së do gjatë e shpia. Po të këpuca që fa ju të tërhojqit, dhe me thënë si mundet që u fokusuat pikër ishtë këtu dhe nuk vazhduat pastaj të kërë. Ishte pasion dhe më hanë si joni dhe më hanë si për qjef dhe më hanë gjdo gja e bëjnë shna me dorë dhe më hanë qjef shna shpocen dhe më hanë manaj vazhdova edhe fillovat i ba për së dit. Dhe ju gjatë gjithë kohës nuk keni qënë vetëm, keni punuar që të dy bashkë dhe pastaj dhe djali ju bashkua zanatit tuaj? Pa, kena punu me gru dhe manë dheri sa djali marrë së dhimet. Atere, e dashur zonja Vera, si është me punu nga mjesit dheri në darkë, kush vunë më tepër? Ne kemi vënë basë që vunë buri, jo gruja, por gjithë se si, ne të marim një përgjigje nga i dëshmitar okular, pra... thjesht për te, dhe më. Bon është gjithmonë kapo në vonë në shpijë, është tjetër. Kështë që është shumë onë të mira, se gjithdo gjoha e divizion bashkë me ta, me mimet, punin, me primet, gjithdo gjoha e kena pa bashkë. Julian, pash zotin, si janë këta të dy, dhe më thënë, janë kërkush, apo në thujtë vërtetën se kjo brezi vjetër nuk të regonë. Janë prind më të mirë në botë edhe kam pa shumë fatë me pas një familje që ka një zanat tjelë se me kanë të rëshikimu edhe mu i këtë zanatë që ishi vogër, më kam pas shku me pa zanatin të punu vabën edhe kur marova mora diplomen, vazhdova fillë në punë to edhe ashtë punë shumë e bukur gjithë ditë kana me po gjëna të reja edhe kështu që ashtë shumë pasionuse se punë. Unë ka përshtypjen se ju prodhoni këpucë unike, në sensin që ato që prodhoni për kolegu, në fjallet vjenë, nuk bëjnë për mua. Dhe mërë, ju i merë një masën si që ka pas marë dikur një e një. Vetëm me syrë. Vetëm me syrë. Dojmë dhe qanta, po. Pa të bje një shemo. E këto me jubi? Po, filloj me razilja me. Filloj me klientët. 5 minuti. Shqive pa këtë fucën si e ka kamen. Po. Shqiga fix për kolego. Atëmën që ka fa një kolego. Na kena, e kena kryu në form, dhe më hanë. Edhe kur... Janë këpuc amizura, thonë ju ande, amizur, sumizur, apo? Wow. Ne i marim masën dhe mëna, kërëjmë formën bazë të klientit dhe mëna. Ma bërë pakat formën këtë, Juli?
shumë interesant. Kjo është një gjë që vërtet bëhet rrallë. Ma malja këna bënë 52-shin. Wow. Ma vogla këna bënë për një person 30-shin. Dhe një vajzë, dhe një vajzë, jo. Zonë që e ka kam 30, s'ka një... Kurse kja është një... Kurse kja është një formë... Me parasi. Me parasi, është shumë e gjonë, ko në qeta dhe më hënë, e kërëhën, i bëjmë proven, më ne i bëjmë kusin definit, dhe më në marume, dhe më në... Pra, Gjovani, për gjdo porosit i bën një kalëp në vete? Pa, edhe i vejmë me emnin edhe numërin telefonit. Osa mirë, dhe më në... Gjovani, ju jeni në një biznes, jeni një biznes që italianët dallohen shumë. Do më thënë italianët, te kalcatura, te këpucët janë lider në botë, sidomos te pjesa artigianale. Do më thënë, ty të ndimoj emri, Gjovani, që fute ka që fute direkt në biznes. Dhe bëjemi nga voqë. Edhe ka... Gjovani, pra... Ate, Gjovani është... Se ka dhe Gjovani në... Do më thënë, ty të rrasin të njohin si Gjovani. Pa. Pa. Në 2012 më kanë lënë një çmim të në Ferrara, la Camera di Commercio, i maestro... Mjeshtër i Zanatit. Mjeshtër i Zanatit. Për postar. Maestro di mestiere. Pa, pa. Pëtali. Në 2012. Po, dhe... Në afrojnë pak me këtë jashtëni. Wow! Maestro Artigiano, po... Maestro Artigiano, dhe kjo do tjetë... Kjo do tjetë një... Shumë e qmura kështu si... Kotë me ju pytë, ku i meni lënë të para? Na i marim në për konqeria. Në për fabrika lëkurës, i blejmë direkt të dorë të parë. Okej. Blejmë lëkurat nërishme, pëskaqenit, kokodilit, aligatorit, vicit. Dojnë lëkura që kushtojnë shumë besoj, sepse dhe qmimi i këpucëve që ju bëni nuk është një qmim fort i lirë. Sa variojnë këpucët që ju prodhoni? Nisen të 750 euro me lëkura vishit. Na përdojnë në lëkurat matë qëllësijet në botë. Blejmë ka Italia shumisa, po vjen edhe për Angliet, për Francet, për Ameriket. Zgjallim gjithmonë materialit me qëllësi matë mole. Me kualiteti është... Kualiteti e gjojë më rëndësishëm për ne. Nisin nga 750 euro. Imagino versionin Pro Max të atyre këpudzve 52-shin. Pastaj... Do më shumë lëkurë. Por është... Varët edhe nga lojë lëkurës. Do më dhëndë se qëfar lëkurë e kërkom. Se për shumull për ty, për shumull do të shkoni shumë këpudzët me lëkurë gjarëpri. Sepse këpucët janë dhe një përfajtësimi... E kanë edhe atë... E kanë, e kanë. E ka Gjovani, e ka edhe lëkurën e gjabrit, për pale sa e shtrej do tjetë. Një porosi, sa këtë do të realizohet? Ati kjo është lëkurë gjabrit. Këtë e gjysë të kënë. Dëmën, kësaj në shtojt Shkodrës i themi ka dalë me këpucët kuqe. Kështë kja është lëkurë për skaqenit. Lëkurë për skaqenit. Ti me siguri nuk ha më sushi, që kur ke marrë këtë për... Këto janë naturale, apo janë dë fabrikacione? Pa, kërë vërtet për skaqenit. Këpuc gjarëpëri me Shqiponjë. Jo, së është gjarëpëri, jo përgjë. Mosna... Jo pëlqen? Jo pëlqeka. Jo pëlqeka, shumë e burë. Vedëm se unë ka përshtype me qëfar kostumi, ose veshje mund të kombinosh e të loj këpuce. Se është një gjyrë gogjerë... Edhe si shenjë identifikimi. A mund t'ja veshim kastrio tushës kur t'luaj me kilin? Parma? Se Ferrara, Parma, afer është. Po, po, po. Jo, shumë afer janë me një tjetërën. Tani, Julian, me sigurin, njerëzit që bëjmë porosit kësa e natyre, dhëtë jenë njerëz veçanë, njerëz si kanë dhe një status social, ose artista, sportista. Normalisht, shumisa tine janë... futbolista, aktora, njërës të pashën, po kemi edhe njërës normal, dhe me fanë se ka qëtë me pasë si kuaj pusë, po ka shumë. Pam përmenë... Nëse me blejë shumë... Po pra... Nëse me blejë shumë pusë nërishme, blejë një point mira dhe i durojnë shumë ma shumë të sa... Sa vite mund të rojnë tila këputë? Zemë me maru, jesë. Zemë me maru, së konsumohet. Ale, na pojmë gjithë të tjepër i parimit në për këputë tona. Po, pas ka ardhe triti. Pas ke qenë e tritit e ju. E tritit me siguri keni bërë dorezat e për tjerit, se pret shumë. Pres më mirë. Ishtë dëmtuar me Salit Zavallani. Pas ka narë gjitha futboliste, këshu me radhë. Po jam kurioze di... Borjelo është kjo, e? Borjelo, po. Jam kurioze di kush VIP ju ka zbuluar i pari.
Kush ka qenë një pare që ka hyrë në dyqanin tuaj? E, dyqanin tonë ka hapur pare 20 20 sa vjet janë? Ke dinë kush është pare? 22 vjet, a? 22 vjet, kush e mban mend? Nuk e mban mend, po me siguri ka shumë. Edhe diçka tjetër ka shumë normalisht. Për shembull, a ka vajza të cilat janë shumë bukura që ne i shohim televizor e kështu? Dhe kanë gung këtu te i kolegi, më një gjë që zguxoj, nuk guxoj ta them asun. Po pse? Si arritë deri këtu? E bie të rreq pyetjen, bëhet ti pra, se ti e bën më but. Pa. Tash kena se vet, se vet. Si keni arritë deri këtu? Ah. Do man vetën të bën kuç veçanta edhe cilëtet shumë të mirë. Jo, cilëteti është më se i dallueshëm dhe me sy. Edhe kështu që nuk kthehen vetë klientët edhe flasin mirë për ne me të tjerë edhe klientela ka vazhdu të rritë gjithni ma shumë. Ate të bëjmë ato pyetje që me siguri e kanë menu tani dhe ata që përna ndjekin në ekran. Sa, a kam fillu me ardhë shqiptarë të kju, që vinë nga Shqipnia me bokë pucë të? Po, ka pas raste. Kana pas që shkurë, po. Vindo të famshmit besoj të atanët, apo? Edhe ata që janë banë gjepi, se tani nuk është se mund të shkoj... Atanë nuk i kena pytë, na. Kena pytë, për një porosi, sa ko duhet të presim ne që të nga bëhet këpuca? 2 muaj. 2 muaj, ka që proces të gjatë ka? Po ka proces, se nuk meret vetë me ty, do meret edhe me këpuca të kolegu. Jo, jo, përveç kësaj, përveç kësaj. Ashtë do procesi gjatë... Sa më shumë vënohen këpucët, aq më shumë... Justifikohet shmimi, në besoj. Jo, nuk besoj tjetë e ti. Po si mund t'jesh ka që kejsh, në një intervjist ka i bukur. Nuk pres da 2 muaj për i palik pus. Mua për 2 muaj më rritet kamba. Julian, sa orë në ditë punon ti? E këptojnë këtë gjahë, po nuk këna që bojnë. Në për i palik pus cilësie, do të në prejtë, do të pas dërejnë. Jo, ideja është kjo që për 4 ditë u vura urën, jo të pres këpucu 2 muaj. Ti nuk je rasti konkret, do më thënë. Por të bashkë provi po alë nuk nërën mua ata këpustarë. A bjerë kamelin atë që janë për Amerikë. Por të bashkë provi po alë nuk nërën mua këpustarë, vazhdo në pretë më dhe të mua. Nga ka qëllu, si ka orë dhe ka thonë, kam bërë provë me bëjë këpustë tjera, po jam i rëtëru më orë me vizhë këpustë të uja, se rri shumë mirë me këpustë si kam marë të jo. A, s'pret fjallë, s'pret fjallë. Qiqas Olivera, qiqas Olivera, wow. Dërgesa në të gjithë botën, besoj. Fantastik, fantastik. Qive si është të qepën? Jo, përse të thotë kolegu pse këshua, është të gjitha punuar me dorë. Punuar me dorë, e vërtetës. Po, bra. Me bodyguard, shkojmë të në Amerikë. Gjere, atë të fotën si ka njës. E shëfë si është të qepën me... Punket me dorë, dhe më hënë. Po, nuk është të maru ma lakja, më nga në taka. Akoma s'ka maru, dhe më. Akoma s'ka në maru. Nuk kanë marrë aladën. Prej 6 muaj e krymë. Fantastike, fantastike. Wow. Unë zbesoj se këto i ka marrë një të klien gjitha palet, apo jo? Jo, janë Amerike, janë disa klien. Janë për klien ndryshëm. Edhe jo shumë e bugë, shira. Po, bra. Porosia më e të shmëndur që ju keni i marrë, sa palë këpuc? Një person. E, po njerë si prafisin 4 palë, se kanë një shpi në malë, një në plajsh, një atje, edhe i lanë gjdo këpuc dhe për shpia ku shkojnë pa valigje. Edhe i kanë post e... E qarë, ti kënë këpucët aty. Po s'konto, bërë një kur mërë më shumë të dipa. Bërë s'konto, bërë konto. Me siguri. Nuk e pranone, pa shi pasur, e. Ja, pa është... E ofendonat, dhe thush, dhe bërë s'konto. Sa vetë punojnë për ju, apo vetëm ju të tre? Na këna pasë 2 punëtorë për para, e na kënë 5 vetë, të mënë. Po njënët dolim, një gru dolim pension, një tjetër në rovi zanat, dhe më në shkej me bëjë gjardinier, edhe sot për sot jena vequn e vera e djali, dhe më në juli. A pranoni Qirak, kam një kandidaturë, është një zotëri i cili ka marru mjekësin, kam bi mund televizor, dhe mund punoj si Qirak u juj, dhe këshu shpëtojmë gjithë, apo jo, kolegë? Ma thuj mas 2 muesh. Do ndalimi dhe në një pik tjetër, sepse për 4 vite kam veshur me këpus lojtarët e ekipit Spal Ferrara. U Spalit, po. Po. Spali, fam. Si ju vendosët ju në kontrakt me të ekip. Vetëm se në ranga kategoria Spalit. Edhe këta këshin e qërdojtë se në ranga kategoria. Por si ju bët bashkë, jo?
Këta ishin puse modeli që kena bërë. Kena bërë për skualin. Wow, do më nuk keni bërë këpucët e kostumit zyrtar që ata kanë. Pa. Po pra, do më parë se të filloj ndeshja, ose kur dalin për intervista e gjërë tja. Ej, spali ka qenë mirë shumë. Po, po si ka mundësi që u lidhët me skuadrën e spalit? Do, për dhe shpaki që jeni nga përgarë. Unë jam tifoz, dhe mëhen. Je i spalit e? Edhe, shkoj shka shifësha në eshje, dhe mëhen, në takove, me pa në eshje në tribun me një dirigent spalit, edhe, kur e mori vesh, në bëjt kuc, a më ne pash për skuadrën, ta, si ata kanë komplet, dhe mëhen, i kanë bërë të nësu me përësi, dhe mëhen. Po? Edhe vazhdova për 4 vite rresht do më thënë, ku ishin në kategori 2, edhe në kategori të parë. Do më thënë, ti e ke pas, kur vinte sesioni Mercatos dimrit dhe të verës, ty të zetë dhimja kokës, bo, do bëj prapë pusë me këta të rinjë që do blenjë këta. Se besoj se, po së ndodhë që ta... Jo, po ndrojnë lojtarët, ndrojnë, erë pas e ere, këshu. Pse gavoqin 1900... Po, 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 ma anulleshin, do më në të shenë mas me e bon këtë, se e kena shqit këtë lujtor, të pavin tjetëri, do më në kënë meret, për tjeri i Napoli. Po, i Napoli. Po, do më në, edhe i funë si i kam bëk pusë të spodit, a kënë meret, ku e ardhe i këtë në laboratorës i mora masit, do më në. Së sa e kishin se. Po, atë e këpucën e lautarës, që u me penaltin, ju e bëtë. Jo, aty ti lëviste toka, nuk është faja ditë. Pse e keni gavoqin 1969? E kam lene 1969, edhe e kam preferu me majtë një datë. A, po mirë, okej. Kujto se ishte një vit që i kishtë një simbolik tjetër. Ma mori mënde që ishte dhe ditë lindja e këshu me ratë. Por, lëkura që përdoni ju, a do ndo një kujdes specifik për shëmbull, ta pastore me ndo një lecë veçantë, solucion veçantë? Varet e lëkura, kena shumë materialit nërshme, edhe në varet të lëkura se si apë i rjenti. Edhe i napë nga produktin. Po, klientit i japë nga këshilë kur të bëjmë. Edhe produktin. Edhe... Se janë tratimet nërishme, në varet të materialin. Varet të materialin. Dhe më në që se marri kusë kamashin e një produkt për i kamoshin, dhe më në. Por, për punë të rëndësishme, pastrimet të rëndësishme, i thujmë klientit për nëjë njëve, se ja pojmë në. O vera... O vera, qa ju ka marrë mali nga Shkodra, që nuk e kemi? A, gjithka. Për shëmull, tava krapët, ju mungon? Me hecë, glirë shumë ka dolë, ka dolë, me pasko, me pedonale, shumë poshë në bubër. Kja e lëkurë elefantit. Wow. Kja e lëkurë elefantit. Elefantit? Lëkurë elefantit. A shumë shumë e budhë, edhe kja jeton 100 vjetë, nuk din me marru. Ate e këto përsoj kushtojnë në shkrenjë. I kam veshë, janë prep sukurat dit. Shiko, na e thonit shmimin, po pjestuar për dy. Do më thënë, jo të gjithë, pjestim për dy. Se mbajmë do të shmimit. Një të nëngëm kemi jo? Jo. Se mund të vishë një janë. Me euro? Po, me euro. Kjo shkën 7.000 euro. Ciao, miru papshim, natë në mirë. Vete me majta, apo të dyja. I ka porosit dikush këto? Ja, jo, të dyja. Ale me rripin, një staj. Po rripi sa kushton, apo vjen fajle. Ja, është kompresën e prezo. Ne, 7.000 euro të dyja. Me Mehmet kishte kërku dhe portofolej. Dijo, kështë laudim siguracioni, katë premeti. Wow, wow, wow. Dhe më thënë, nuk e di, për janë t'jash zakonshëm. Fantastike, fantastike. Jam kurios e di veç farë këpusë është kanë veshë për momentin të plasim. Juli. Pusë të ty në Juli. Kja është me lëkur njallet. Portofol me lëkur njallet, bëjmë allë këpët. Portofol me lëkur njallet. Mu për zotin, mu për vetëm pëlqen shumë ajo njalla në tjegull. Nuk ma mërë të minë ata ma isha në portofol. Shumë të bugur, si portofol. A vjen e erë kështë? Ja, i vjen e erë a peshë. E erë a kratë. E, fantastike. Kemi thënë 4 lojë të kurë, asha. Elefanti, peshkaqeni, krokodili, gjarpri, edhe lëkurën e vici, gjasht. Edhe lëkurën e djallit që padër fishta majtë mati pjesë të Shqipërisë. Që se përmëndëm? Kja është procesi punë si bëjmë na.
Kjo është një wall cut one pieces. Nuk ka asnjë lloj çepje kuca. Wow. Wow. Në pamje. Ku është e marrë më? Çfarë ilustrimi më shumë. Është pa çepje mbrapa, nuk e di a vjen. Po, ja, i shofem. Kjo është rrobullak nuk ka çepje, sepse mi thon pelkuret. Kush e di çfarë masa është sigurie keni në në pelkuret, që është e dhënë në forma. Në fakt that forms, etjerë kanë me gozhdë e montuar. Me siguri ka dhe, ka i proces termik aty te ajo, ha? Me siguri me ngrohje vjen mbas formës. Po. Do të thënë, vështirësia më e madhe duhet të jetë kallëpi, do të bësh kallëpin. Kjo është më zorshme se tani bën shumë zorshëm. Modeli zorshëm. Wow, fantastik. Familja Gavoçi jeni njerëz të rrallë dhe mbi të gjitha shumë, po shumë të respektuar që keni arrit që zanatin tuaj, artizanin tuaj ta zhvilloni kaq shumë, domethënë dhe mbi gjithë të dalloheni gjithmonë për mirë, se çfarë nuk ligjojnë për shqiptarët, po ja pra këta janë shqiptarët për vërtet. Po, pra po. Dhe është më shumë art se sa zeje, domethënë, po. Jeni artist më shumë se sa punonjës. Giovanni, ose më na përkushtu këtë punë shumë, edhe jemi i kënaqur për ku kemi arritur. Fantastike. Vera, Gjovalin, Julian, ju përshëndesim dhe ju përqafojmë. Ju urojmë gjithë mirat, sa më tepër sukses. Shumë faleminderit. Jeni mirë. Dhe ju uroj shëndetin radh parë dhe edhe urojmë që Spalin të shkojnë Champions League, më që të porosisin ku shtrenë. Un kam pas simpati për Spalin, po se dia se thoya pse kam simpati për këtë skuadër. Ndoshta nga që bluza e Spalit i ngjatë Tiranës, por gjithsesi më kam pas një lloj simpatie dhe tani e kuptoj ashtu. Astriti, kështu që turojmë gjithë mirat. Miro Ciao, ragazzi. Kafime. Miropashti. Ne të shkojmë të punishtja, jo të blejmë, por mund kemi shansin t'i prekim. Ti ke i derë atje e arzakosh, me i getë të prahë. E di qëfar pash, kolegë. Më ta qosh kolegë, unë derin Ferrara, të prekë i këpucët, dhe më në e këpëton se qëfar këngë do në mbaj. Ju kërkoj në për kolën sot, por më shumë shkëllqenin ato këpucët sa ardhë. Oh, ishte një qikë, që ishte rëndë. A mund të mbledhin veten? Ishte shumë të bukur, pas pak do kolegë, mjep një euro të mbledh veten. Pesit. Pas pak, të më thonë, kemi një skuadër gjudistësh.